Me dëshirë për shëndet dhe begati, sot besimtarët ortodoks festojnë ardhjen e vitit të ri ortodoks, që ndryshe njihet edhe si Shën Vasili. Si pas traditave, shumë familje përgatisin pite dhe pogaqe, në të cilat gatueset vendosin monedh me besimin sa ti që të t'i bjerë monedha do të ketë fat dhe sukses gjatë tër vitit. Nga mëngjesi, kishat në vend ishin përplot me besimtar të cilët në nder të festës vinin për të ndezur qirin. Për disa, festa e Shën Vasilit nënkupton gëzim në familje, ndërsa për të tjerë Shën Vasili i madh është mbrojtës i shtëpisë. Me këtë rast, peshkopi i kishës ortodokse maqedonase dhe i peshkopatës së Ohrit, zotëri Stefan, sot mbajti liturgji dhe lutje në kishën Shën Ilia në lagjen aerodrom të Shkupit. Me valle tradicionale të Shën Vasilit dhe me ndezjen e maskave, sot përfundoi edhe karnevali i Vevçanit. Dy ditët e fundit në Vevçan kishte shfaqje të hapur teatrore, ku defilua një numër i madh personash të maskuar nga Vevçani, por edhe turistë nga Maqedonia dhe jashtë. Kësaj radhe dominuan maskat e Sorosit, të revolucionit të larëm, por edhe të shitësve të duhanit. Megjithatë, për dikë, pritja e vitit të ri të vjetër nuk kaloi më së miri. 44 vjeçari nga Shkupi mbrëmu arrestua nga policia pasi dikush e denoncoi për prishje të rendit dhe qetësisë. I arestuari ka refuzuar t'i bëhet alkotesti dhe derisa policët po e çoni në klinikën e toksikologjisë, ai arriti të ikë. Pas një ndjekjeje të shkurtër, personi i dehur është kapur nga pjesarët e policisë.